Në nënmotën sot në NATO, nesër në BE, republikanët kanë prezentuar kandidatët për deputet që do të garojnë në zgjedhjet parlamentare të 28 qershorit në qarkun e Tiranës. Sipas kryetarit të kësaj partie Fatmir Mediu, prioritetet e PR-s do të fokusohen tek prona, familja dhe kombi. Partia Republikane në mënyrë të veçantë, përveç amendamenteve që ka paraqitur më parë për çështjen e pronës private, do të kërkojë anullimin e veprimit të ligjit për fermat bujqësore për të kompensuar pronarët për caktimin qartësisht të fondit për kompensim fizik dhe njëkohësisht kthimin pa hezitim të gjithë pronave pronarëve të ligjshëm. Duke u ndalur në mënyrë të veçantë tek vëmendja që PR si pjesë e koalicionit Aleanca për Ndryshim do të kushtojë reformës në shëndetësi, Mediu tha se republikanët mbeten të vendosur për një sistem shëndetësor eficient. Sipas tij, politika kombëtare dhe roli që ka luajtur kjo parti në rrugën e përbashkët drejt integrimit në NATO demonstrojnë suksesin e të djathtës që brenda mandatit të dytë synon liberalizimin e vizave dhe integrimin e vendit në familjen evropiane. Fundi i mandatit Shqipërinë ta gjej pranë derës së Bashkimit Evropian me mundësitë të plota për të qenë vend me të drejtat të plota i Bashkimit Evropian. Realizimin e liberalizimit të vizave brenda vitit të ardhshëm. Ndërsa për ministrin e shëndetësisë Anil Agodu, përzgjedhja e kandidatëve në qarkun e Tiranës është bazuar në integritetin e tyre moral e profesional. Sipas saj, pjesë e këtyre listave janë jo vetëm ish pronar, por dhe ishte përndjekur politik, si dhe përfaqësues që vijnë nga rrahët e shoqërisë civile dhe strukturave drejtuese të partisë. Këta kandidat duhet vërtet të bëjnë pjesë në parlamentin ton për t'i dhënë jetës politike atë profilin e bukur të Partisë Republikane, profilin e një partie të djathtë me cilësi të një morali të lartë të familjes, të kombit dhe të zhvillimit ekonomik të vendit. Në qarkun e Tiranës, lista e kandidatëve të PR-s kryesohet nga deputeti aktual në parlament Besnik Bisha. Sipas Mediut, kjo parti synon që në qarkun e Tiranës të nxjerrë në zgjedhjet parlamentare të 28 qershorit dy deputetë.